Një operacioni për bashkët me autoritetet italiane ka quar në pranga 24 vjeqarin Roland Hysolari, për efekt ekstradimi në shtetin fqin, ku akuzohet si pjese një grupi kriminal të trafiku të drogës. Policia tha se 24 vjeqari ishte shpadhur në kërkim dërkomptar, pasi gjukate Ankonas ndori urdhër arresti dhe ti, për veprën penale, organizata kriminale me qëllim trafikimin e lëndve narkotike. Por Hysolari nuk është shqiptari vetëm i arrestuar në kuadrë të këti operacioni. Dhe në datën 29 qërshorë, U arrestuan 12 pjestar të këti grupi, një mbëdhjet prej të cilëve shqiptar, 5 dit më parë në prangaran Klenis Qevani, Etmond Qevani, Erion Arkadjiu, Sokol Salaku, Elidon Shkala, Geris Kilja, Arian Doka, Renato Qevani, Kleon Mema dhe italiani Ferdinando Bon Gjovani. Grupi kriminal mërëj me trafiku në drogës në dretim të Gjermanis, Holandës dhe Belgjikës. Referuar medjave italiane, trafiku i drogës është kryer nga viti 2020 dheri në vitin 2022 periudh kur u trafikuan rrëth 700 kg kokain dhe hashash, teksa u fituan të ardura rreth 35 milion euro. Organizata me ërgjin Shqiptare shpërndau sasit të mëdha kokaine në rajonin Marsh me qëndër dhe bazë në Civitanova dhe në Porto Sant'Elpidio. Përveç të arestuarve janë të përfshirë dhe 22 të tjerë të organizatës të trafikut të drogës nga policia italiane dhe janë sekuestruar pasurin bë një milion euro, pasurin të palueq me makina dhe sendet të tjera me vlerë.